Përshëndetje, përshëndetje, miq, shok, dashamirë, vëllezër, kudo që jeni nga unë Ramadan Reka, prej Kopenhagës, Danimarkës, ju përshëndes nga thellësia e zemrës duke ju dëshiruar shëndet, lumturi, mbarësi, dashuri shpirtërore, njerëzore dhe familjare në familjet e juve dhe në shpirtat e juve. Atëherë po ja tregoj një histori e cila ka ndodhën në mes dy vëllezërve që ishin shumë, shumë të varfër. Ata ishin vëllezër të varfër shumë që nuk kishin asgjë përveç se një lopë, një dardhë, edhe një jargan. Edhe kështu që ata që ishin aq të varfër, një ditë vendosën të ndahen. Mendojshin se do të kalojnë ma mirë kur të ndahen, por vllavi i madh ishte kon pak hileqar apo marakli me mashtru vllavin e vogël. Edhe kështu që erdh puna gjeri te ndarja, por të shkretët nuk kishin çka me nda, se e kishin vetëm një lopë, vetëm një dardhë, edhe vetëm një jargan. Edhe kështu që kur erdh puna m'u nda, vllavi i madh, i thot vllaut vogël. Thot, ne po e ndajmë, thot, mas pari, dardhën. O vllai i vogël, thot, ani bre vlla e dajmë, s'ka problem. Thot, e di çka puna, thot. Unë si vllau i madh, thot, po i marr djegat, sepse djegat janë të holla, s'ka çka merr kurgjo pi tyne, e ty po ta lo trupin se trupi o ma i trash me bo me mejt pa drun e pret edhe ki drun. Edhe vllai i vogël, sipas respektit, që o konë respekti gjithmonë me respektu vllain e madh, nuk ja prishi qejfin, ra në pëlqim. Edhe kështu që e ndan dardhën për gjys, vllai i madh i mur degat, e ky e mur trupin. Pastaj erdh puna te lopa. Kur erdh puna te lopa, prap vllai i madh po e mashtron vllaun e vogël edhe po e thot: Vlla, ne s'kemi tjetër lopë, po veç qëta e kemi, po qëta do ta dajmë për gjys. Thot, une po e marr për mbrapa, gjysën e lopës e ti merre përpara. Prap vllau i vogël nuk ja prishi qejfin për respekt që kishte, e pranoi edhe këtë gjë. E ndan lopën. Edhe kështu që edhe kjo punë u kry. Pastaj erdhi puna te jargoni. Kur erdhi puna te jargoni, domethonë edhe aty vllai i madh e tradhtoi vllaun e vogël se gjithmonë lakmiqar e lakmia të korit gjithmonë. Ai njeri që lakmon, kurrë burrë nuk bëhet. Se gjitha ndoshta falen, po lakmia nuk falet, se të mashtron shumë, gabon shumë. Dhe kështu ne, që po i thot vllaut të vogël. Thot vlla, e kemi një jargan. Thot po e ndajmë jarganin për gjysë. Thot qysh? Thot une po e marr natën e ti merre ditën. Prap vllai i vogël që kishte zemër të pastër flori e donte vllavin, kishte respekt dhe shumë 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 e çmonte, përsëri nuk ja prishi qejfin domethonë, por e pranoi edhe këta. Mirëpo, domethonë, asgjë vllai i vogël s'fitoi, vetëm humbjen. Pse? Kur vinte vjeshta, dardha u piqte. Atëherë vllau i madh i marrte dardhat i hante për veti. Ky metke pa dardha. Kur shkonte, domethënë, te lopa, ky vllau i vogël i shkreti blinte ushqim, i dhonte ushqim lopës, i dhonte ujë, u kujdeste për ta. Kur vike puna, vllai i madh e melke, ja marrke tomlin, e, e pike për veti. Vllai i vogël pe sheh që vetëm në humbje, kurrfarë fitimi s'po ka. Po me jargonin, tha kur vinte nata, vllai i madh u mlonte me jargan e ky metke shplodht i shkreti u mërdhinke, një dit e një dit pe sheh që ka bo gabim shumë të madh që i ka pranu këto gjona, edhe po mendohet vetë me vete. Si ndodhi kjo që vllavi gjithmonë po del fitim e unë gjithmonë po dal në humbje. Kështu që një dit u takua me një plak të mençur, që ishte konën njeri i mençur në atë rrethinën e vet dhe ish kon njeri i pajtimeve të gjaqeve edhe maresave, domethonë ku ka pas ngatrresa dikun, edhe po e pyet çka i ki hallet, thot nuk jam mirë, thot pse, thot jam da me vllaun, por jemi aq fukara sa që unë s'kam pas aq pasuri të madhe, kemi pas vetëm një dardhë, një lopë edhe një jargan. Thot e vllau madh, dardhën ma ka lon mu trupin, degat i ka marrë për veti. Kur po piqet dardha, ai pi mbledh dardhat, pi ha për veti e une po jes pa hongër. Edhe lopën, tha, e kemi nda për gjysht, tha ai e ka marrën për mbrapa e unë e kam marrë për para. Ndërsa unë u llomita duke i bë hyzmet lopës, t'i dhonë me hongër ujë e të kujdes për ta, kur vjen fundi, ai e mel, ma merr tomlin e pin unë jes apet. Pa ta. Edhe jarganin thot, e kemi nda për gjysht. Thot jarganin ma ka marr ai natën po mlohet e une natën po mërdhina. E kam hall, thot s'un jam t'ja qit rrethin kësaj pune. Ndërsa plaku i mençur po e mëson. Tha, atëhere, tha, kur të shkosh te shpia, Tha thuj vllaut të madh, thuj une po e pres dardhën, sepse trupi unë jemi. Unë e kam trupin, po e pres ftoft, po nart edhe do ta pres për m'u ngroh. Kështu që vllai i madh, ndoshta e kupton. Edhe për lopën, tha edhe lopën thuj që do ta pres, se më ka marrë malli për mish, e du me hongër mish gjatë dimrit. E për jargonin, tha, e merr, ditën, tha, shtine n'ujë. Lage jargonin, edhe kur ta merr ai m'u mlue, është i lagtë ose mlohet asaj me ta. Edhe kështu që ky djali i mur këshillat e këtij plaku. Edhe kur shkoi te shpia, po i thot vllait madh. Vlla thot, ulu të bisedojmë diçka. Edhe vllai i madh nuk pe di ku u biseda edhe po i thot urdhëro vlla. Çka don? Thot vlla. Thot kam vendos për me pre dardhën. Thot qysh vlla me pre dardhën nuk ban. Nuk prehet dardha. Thot vlla, thot une jam te prej se po nart e m'vyn dront. Trupi thot o jemi e degat thot janë tuat, unë s'jam tu përzi në degat tua, unë veç në trup jam tu përzi e pres edhe marr trupin, degat i lo ty. Edhe vllai i madh pe lot nuk ban, qysh e pre dardhën, shka ho, tani tërt mërt. Ky tha unë jam te prej. Atëherë vllavi i madh e pa që nuk o puna në terezi. Dhe tha vlla e di çka bojmë. Ha. Tha mos e prej, tha e lojmë dardhën, Edhe kur të pjekët, e mbledhmi e hajmë bashkë. Vllai i vogël tha, oke pra. Dikura mas disa ditëve me thonë a mujve, po thot vllai i vogël përsëri vlla, du me thonë diçka, thot, urdhno vlla, çka ki? Thot, më ka marrë be malli për mish, thot, e du me pre lopën. Yp, budall, thot, qysh e pret lopën? Thot, vlla, thot, lopën du me pre. Në gjysë të përpjetë ka kryet o e emja, unë në tonën s'jam te prek, temën jam te prek, e du me pre lopën. Ai thot mos e zban, ban, zban, ban, zban. E pa që ka vendos me pre. Thot vlla e di çka bojmë, thot he. Thot mos e prej lopën. Po e mjelmi lopën bashk, edhe po e pim tomlin bashk. E, edhe këtu vllai i vogël ra në razi. Kur dikura, mas disa ditëve, Vllai i vogël Pi thot Vllait t'madh se si e mësoj ai plaki Ky ja lake jarganin E shtinke n'ujë natën Ja dhonke atij Ai s'e numlojke se i lak Një ditë tha vlla shka tu bon tha Pse po ma lag jarganin tha Unë tha S'un po flej S'un po mlona me ta Thot vlla thot Unë jam te lag thot Jarganin Hisën teme, jo tonën. Thot jam te lag, thot, ditën o jemi, ditën baj shka dush me ta. E natën o yti, ti merre natën, unë ditën unë e lage, e laje. edhe kështu që e pa, edhe këto që sot o e të puna. Tha vlla, di çka bojmë. Mo mos e lag jarganin, edhe po mblohmi dytë me jargan. Po im dytë në jargan, o po mblohmi bashkë. Edhe kështu ne do me thonë që erdh puna në përfundim, prap u bashkun dy vllaznit, pasi që e danë qatë pasuri çka e kishin, prap u dasht me bashkue se e pa që nuk shkon dardhën këtë e pre, lopën këtë e pre, jargonin një lake edhe e pa që s'un po korr suksese mo edhe u bashkun sikur që ishin të bashkuar më parë.